Është legjitim shqetësimi që kanë qytetarët, kushdo që do të blejë një apartament dhe një banesë në qytetin e Tiranës. Çmimet në ndërtim janë të shkëputur nga realiteti shqiptar. Janë të shkëputur nga pagat, nga pensionet, nga të ardhurat e familjeve shqiptare, janë të shkëputur edhe nga çmimet në të gjithë sektorët e tjerë. Sot ndërtimi operon në një flluskë, në një flluskë që ndërtohet e tillë, funksionon e tillë vetëm si rezultat i pastrimit të parave. Dhe kjo është arsyeja kryesore sepse ndërtimi sot ka çmime të larta. Është fakt i njohur botërisht, jo vetëm në çdo raport ndërkombëtar, po edhe në ekonominë shqiptare, që sot ndërtimi nuk bazohet mbi llogari ekonomike, nuk bazohet as mbi të ardhura që vijnë nga burime të ligjshme, por bazohet mbi pastrimin e parave dhe kjo e ka bërë të papërballueshëm një apartament për një çift të rinjsh, për shtresën e mesme, për mjekët, për profesionistët në qytetin e Tiranës. Që të duhen 42 vite për të blerë një apartament dhe që kjo të jetë e shkëputur nga nevojat që ka jeta, nga çmimet që kanë sektorët e tjerë të ekonomisë, nga të ardhurat që kanë familjet shqiptare, ka vetëm një arsyetim dhe një shpjegim logjik. Pastrimi i parave. Si mund të ndryshojë kjo? Kjo ndryshon shumë thjesht. Kjo ndryshon sigurisht me ndryshimin e modelit ekonomik. Kjo ndryshon me vendosjen e vullnetit politik të hekurt për ta luftuar pastrimin e parave, për të luftuar këto kanale ilegale, jo, jo ligjore, jo zyrtare që vijnë në ekonominë shqiptare. Kjo është zgjidhja e parë, sigurisht jo e vetme, po kjo është zgjidhja e parë për të çliruar ekonominë.